Panajiri i librit në Prishtinë që do e mosër, mirë pritur pas viteve të pandemisë, dashamirët e leximit dhe të librit, pa tjetër që është një fest, apo jo. Në këtë panajiri sonte, më pak se një orë nga momenti që po flasë tani, do të promovohet romani Koler në kotë dashurisë i autorit Namik Dokle. E zotëriu Dokle është këtu në studion tonë, për mua shumë knaci që të kemi mundësi të bisedojmë. Faleminderit që erdhe, zotë Dokle. Faleminderit për ftesën, edhe për mua është knaci që të bashkë bisedojmë edhe të dëgjojmë edhe nga teleshikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Zotë Dokle, të them një gjë me sinqeritet shumë të madh. Një 2-3 herë përderisa po përgatitesha për këtë bisedë, kur vendosa këtë titullin që shohin shikuesit në ekran tani pas pak, u desh që të isha shumë i sigurt, kisha droj se po gaboj. Kisha droj se kam shkruar dashurinë në kotë kolerës. Por kjo është e kundërta. Eksakt. Çfarë lidhje ka me Markezin? E shko, Markezi është një shkrimtar i madh dhe unë jam një nga idhuj, do më dhe kam idhuj, natyrisht kam edhe idhuj tjerë në letërsi, duke fillu nga Kadareja, Golli e kështu me radhë. Dhe një nga romanet të ti më të njohura është Dashurinë në kotë kolerës. Dhe titulli i romanit tim është inversi i këtij, është Koler në kotë dashurisë. Dhe nëse te Markezi kolera është prezente, edhe si smundje, në romanin tim nuk përmendet fare fjala koler përveç se në titull. Sepse nuk ka të bëj fare me kolerën si smundje. Por thelbi i këtij romani është kolera politike, e cila vriste poet dhe vriste dashuritë. Dhe romanin unë ja u kam kushtuar poetëve të varur dhe të pushkatuar në kohën e diktaturës, por jo më pak atyre që janë vrarë shpirtërisht. Dhe në thelb është të romanit është tragjedia e disa poetëve shqiptarë, si Avzin Ela, që u varë në vitin 1988, Trifon Gjagjika, një poet që u pushkatua në vitet 60, vetëm për një vjersh, vetëm për një poezi. Dhe pastaj dy poetët Vilson Bloshmi dhe Genc Leka, edhe ata për poezit që shkruanin, pavarësisht se në labirintet e gjykatave të prokurorëve, këta u thurën edhe intrigat të tjera që s'kishin të bënin me poezin. Por thelbi i dënimit të tyre ishte pikrisht ato poezi që shkruan. Për shembull, Trifon Gjagji ka shkruar një poezi, Adheu është lakuriq, ose Genc Leka me Vilson Bloshmin shkruan poezi si për shembull Saharaja, ku Saharaja ishte simboli i shkretimit shpirtëror në atë kohë. Dhe pse pyetja lind pyetja kur takoj sidomos të ri student apo gjimnazist që flasin për librat, gjithmonë më pyesin pse pushkatoheshin poetët. Pushkatohen poetët se poetët janë simboli i lirisë dhe regjimet nuk e duan lirinë, prandaj vrasin poetët. Ky është thelbi i romanit në pikpamje në lidhje me kolerën, pra është koler politike që vret poetët. Po ndërkohë vret edhe dashurinë. Dhe këtu ndërthuret historia e dhimbshme, e bukur si dashuri, po e dhimbshme e dy të rive, njëra vajza, personazhi që është vajza, është mbesa e poetit pushkatuar i cili ka mbetur pa varr dhe i kërkohet varri. Ndërkohë që i dashuri i saj është i biri i një prokurori që ka pushkatuar poetin. Dhe këtu lind ajo tragjedia, trishtimi, dhimbja, sepse në fund merret vesh cila është e vërteta dhe pastaj ata ngelen as në tokë edhe as në qiell. Megjithatë, gjejnë forca që ta vazhdojnë jetën dhe nuk po nxjerr edhe se edhe fundit. Po pastaj do ta lexoj. Por pra për ta përmbyllur këtë pyetje, është një koler politike, një koler që vret dashurinë e njerëzve, shpirtin e njerëzve, lirinë e njerëzve dhe natyrisht edhe simbolin më sublim të lirisë që janë poetët. Kur përmendet politika natyrshëm, pastaj edhe pyes, është roman politik? Jo, nuk është roman politik, por natyrisht ka, si më thënë, pasojat e politikës. Unë mendoj, Lorik, që misioni letërsisë nuk është që të shkruaj për historinë. Dhe në 4 romanet që kam shkruar unë këto vitet e fundit,
jam përmbajtur kësaj teze që misioni i letërsisë nuk është të shkruajë për historinë, por të shkruajë për viktimat e historisë. Pra, romani nuk ka politik, por ka viktimat politikës. Nuk ka histori, por ka viktimat të asaj historie që ne kemi përjetuar para viteve 90. Dhe në këtë kontekst është ndërtuar edhe romani dhe natyrisht personazhet, një pjesë prej tyre në një farë kuptimi, nuk mund të them që i kam njohur fizikisht, por i kam njohur si ide, si veprim, si ndjenjë, si urrejtje për njeriun, si urrejtje për njerëzoren, si urrejtje për lirinë e tjetrit. Dhe pikrisht këtë lloj ndjenjash dhe kjo lloj sjellje ka sjellë edhe shumë viktima, dy prej cilave janë edhe dy personazhet e romanit tim, por që për fat në fund ja dalin ta kalojnë detin në këmbë. Për këto figura duhet ta lexojmë vetë romanin e dim se çfarë deshi të thotë autori. Unë nuk do të pyes shumë për librin, po na dhatë sqarime, besoj se do ta nxit dikë, e shumë më tepër do të thuani edhe tani pas pak minutash në promovimin e këtij libri. Po, më qenë se librin ju kushtoni poetëve të vrarë, ndërta edhe Hafzin Elës, kur kam kuptuar, lexuar për herë të parë për historinë e tij, jam trishtuar vërtet. Është nga historitë më trishta, çfarë mund të ndodhë një njeriu, ajo çfarë ka ndodhur poetit Hafzi Nela. Juve me Hafzi Nelën ju lidh edhe prejardhja. Ju jeni nga... Jo vetëm prejardhja. Okej. Okay. Me Hafzi Nelën, vërtet, Hafziu është nga Kuksi, edhe unë jam nga Kuksi. Fshati im me fshatin e Hafziut nuk janë shumë larg nga njëri tjetri, po mbi të gjitha, unë kam patur njohje familjare me Hafzi Nelën, sepse babai im dhe gjagjaj i Hafzi Nelës kanë pirë gjak dhe janë bërë vlezër. Dhe Doklet dhe Nelat kanë pas një miqësi dhe vazhdojmë ta kemi, edhe pasardhësit e fëmijët tanë e tjerë e tjerë, vazhdojmë ta kemi këtë lidhje miqësore. Qofte një Nela është në Bruxelles e një Dokle është në New York, ata komunikojnë me njëri tjetër. Dhe Hafziu ndërkohë kam njohur nga afër, sepse ai ishte mësues dhe ishte mësues në një fshat tjetër, po afër fshatit tim, e ndërkohë ishte koleg me vllahun tim mësues dhe vinte në shtëpinë tonë disa herë. Dhe më ka mbetur në mend ajo buzëqeshja e Hafziut, dëshira për të mirën, dashuria për njerëzoren. Dhe ai ishte, përveç të tjerave, ai ishte një virtuoz në qifteli dhe në të kënduar. Dhe mbaj mend, kam qenë i vogël në një dasëm, aty e kam njohur Hafziun për herë të parë dhe kam dëgjuar duke kënduar një këngë dasme burrash, jo këngë dasme grash, shumë të bukur, të cilën unë edhe sot e kësaj dite e kujtoj. Kështu që kjo është njohja e afërt me Hafziun, pastaj ndërkohë janë njohje të tjera. Po. Në procesin e punëve dhe sidomos në shkrimin e romanit. Ndërkohë, është edhe një gjë pozitive dhe do të doja ta theksoja këtë. Në Tiranë është një shtëpi botuese, klubi i poezisë, e cila drejtohet nga dy poetë kuksian, Recep Shau dhe Izet Duraku. Dhe ata përveç që nxjerrin një revistë shumë të mirë, revistën Zotë Shau kanë pasur në emision. Po, revistën Ilz nxjerrin. Ata kanë bërë një punë shumë me vlerë, do të thoja. Prej disa vitesh kanë organizuar pelegrinazhe për të nderuar poetët e vrarë dhe të pushkatuar. Dhe një grup i madh, shkrimtar 40, 30, 5, dikur 50, në cilat kam marrë pjesë edhe unë në të gjitha këto grupe, kemi qenë edhe në shtëpinë e Hafzi Nelës në Kollovoz, edhe në shtëpinë e Trifon Gjagjikës, edhe në shtëpinë e Wilson Bloshmit dhe të Genc Lekës. Dhe pardje, kemi qenë në Elbasan për të nderuar një shkrimtar tjetër, i cili u burgos dhe vdiq në burg në vitin 1965, e tema Gjiademi, që është një nga dramaturgët e njohur të flasë për letërsin e viteve 30, dhe është nga të paktët që ka shkruar tragedi. Haxhi Ademi ka shkruar 7 tragedi, njëra për cilët i kushtohet Skënderbeu, tjetra i kushtohet Piros, e pastaj ka edhe tragedi tjera, Diomedi, Aleksandri Madhe, kështu me radhë. Po e kam fjallën që kanë qenë aktivitete me të vërtet të ndjera për të nderuar emrin e këtyre njerëzve të cilët realisht kanë vuajtur dhe kanë marrë shembulin më tipik, në fakt, është Hafzi Nela, i cili në burg nuk kishte lapsë dhe letër për të shkruar poezi
dhe një poezi e recitonte në menën e ti me letra dhe qindra herë për të mos e harruar. Dhe kur gjente në një mundësi, i shkruante në pletore dhe kur vinte i vllai për ta vizitu, ja jepte fshehurazi dhe vllai i tij të gjitha poezitë e Avzinelës i ka ruajtur në një kuti llamarine, i ka futur në rrënjët e një molle në fshatin e tyre në Kollovoz, të cilat janë gjetur dhe janë botuar. Dhe është botu fletore, 7 fletore të Avzinelës dhe ka marrë edhe çmimin e parë nga Ministria e Kulturës para 2 vjetësh. Kjo është një gjë jashtëzakonisht e mirë. Dhe më falë për zgjatjen, por dua të them një fakt që ndoshta në Kosovë nuk dihet. Në gjithë letërsinë shqipe kanë shkruar plot për Kosovën, plas në Shqipëri. Ka shkruar Kadareja, ka shkruar Agolli, ka shkruar... Por zoti Nela kishte pik në zemër Kosovën. Avzinela ka shkruar më shumë poezi se çdo poet tjetër shqiptar. E kemi përmendur këtë fakt shumë të bukur vërtet. Minutat po ikin e ju do t'jeni këtu afër tani në promovimin e librit. Por, duke ditur biografin tuaj, nuk mund funksionet që keni mbajtur, nuk mund pa pyes për shqiptarët përgjithsisht. A dallojnë shqiptarët, veçanërisht në bazë të krahinave se prej nga ata vinë, jo në kuptimin veri ju, sikur se shtrohet zakonisht, përëndim lindje dhe veri lindje ju këpërëndim? Shiko, dallime ka, por ne duhet nisemi nga parimi që ndryshimi është bukuri. Pra, ndryshimi, në kuptim, ndryshimi është bukuri sepse po t'jemi gjithë një loj, jemi në i kalëp. Ma dhe komunizmi, me atë teorin e krijimit të njeriu të ri, kërkonte që gjithë njerëzit të ishin në kalëpin e ti. Jo, është pa mundur. Dhe kjo është shumë e gabuar. Ma dhe në romanin tim, Kolerë në kohë dashurisë, është në i vend një personaj thotë, dikur ishim 7 fshatra, kishim 7 mulli, kishim 7 loje misri. Tani të gjithë jemi bërë një loj. Dhe që të bëjë një loj është shumë e gabuar, sepse, për shembull, folklori shqiptar nuk mund të këndohet një loj si në Rugov, ashtu edhe në Kolonjë. Ose si në Prizren, ose si që këndojnë motrat Mustafa, të këndojnë edhe Poni ose dikush tjetë. Pra, ndryshushmëria është një pasuri e Shqipërisë, një pasuri e kombit tonë. Ndërko, pastaj, është e keqe e madhe që këtë ndryshushmëri ka qarqe që e përdorin për të keqen e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe kjo lloj dallushmërie, unë mendoj që i ka ardhur koha të vi duke u rafshuar në kuptimin e luftës kundër kësaj. Sepse, si më dhe, larmia e folklorit, larmia e këngës, larmia e kulturës materiale, është një pasuri, por kjo kursesi nuk duhet shfrytzuar për të keqen e kombit tonë duke thënë që jo, po ti e lap, ti e mirditor, ti e kuksian, ti e kolonjar e kështu me radhë. Jemi një shqiptar, jemi. Që nga Rugova, po them, cilë është pikë, ose që nga Merdarja, e deri në Konispol. Dhe përdorimi i kësaj, shpesh herë mua më tinglon shumë keqë, më tinglon shumë keqë. Dhe ka raste, po për ta mbyllur me këtë ide se më duket të rëndësishme. Ka raste që në Shqipëri ka një sjellje për mua jo normale, ndaj Kosovës, cila është. Për shembull, do vinte ai Goran Bregoviqi dhe filluan të përplasen në rrjetet sociale, kosovarët kishin një mendim tjetër, disa nga Shqipëria i thonë, po na thoni se ai është këngëtar i tillë i tillë. Në këtë rast, ne që banojmë atje në Shqipëri, duhet të mendojmë një gjë, që deri sot, deri në këtë ditë, Shqipëria dhe Kosova vinë nga dy histori të ndryshme. Pra, në Shqipëri nuk ka 1600 të zhdukur. Në Shqipëri nuk ka 20.000 vajzat përdhunuara nga kriminelet sërbë. Dhe, natyrisht, ndjeshmëria këtu, për raset kësaj natyre, është krejt tjetër nga ajo ndjeshmëri atje. Dhe, ne nuk duhet të i përdorim këto gjëra për të luftu njëri tjetërin, për të sharë njëri tjetërin, për të nënlesuar njëri tjetërin, për kundrat. Absolutisht. Një gjë njerëzit me këshu angazhime publike, kam qefti pyes për atët që mendojnë tani, kur kalojnë disa vjetë, ke mundësi të shikosh prapa, të shohësh bagazhin personal. Kene qenë gazetar, aktiv në politikë bërë, sot shkrimtar, ku ndjeheni më rehat, ose ku jeni ndjerë më rehat? Shiko,
Gazetaria është punë. Ka nevojë për talent, po është punë. Politika është punë. Letërsia, arti, kultura janë pasion. Dhe në këtë kontekst unë ndihem shumë më mirë tek letërsia. Por jo vetëm kaq. Ëndra ime e parë e jetës ka qenë letërsia. Unë kam shkruar që në moshën 13 vjeçare, kam botuar që në moshën 20 vjeçare, kam botuar librat. Që jeni kthyer në profesion. Eksakt, me tregime, me kam bot, janë luajtur mbi 12 drama të mia në teatrat e Shqipërisë. Por ndërkohë më rëmbeu politika pa dashën time dhe u futa në atë punë dhe natyrisht që do të qëndroja si, për të kryer detyrën. Ndërkohë ama kam dalluar, kam vënë re që politika dhe letërsia janë shumë gjeloze ndaj njëra tjetrës. Dhe nuk mundet që në një kohë të merresh edhe me njërin edhe me tjetrin. Përkundrazi, qofse do të rish politik, duhet t'i përkushtosh me pasion. Dhe unë ndjeja pak me dhimbje që politika më kishte shkelur mbi ëndrën time të fëmijërisë edhe të rinisë. Dhe erdhi një moment që i thash vetëm mjaft. Tani përpiqu të realizosh një pjesës të ëndrës tënde. Dhe që në momentin që si deputeti më i vjetër i socialistëve në parlament u kisha për detyrë si pas kushtetutës të hapja parlamentin, bëra fjalimin e hapjes parlamentit, bëra procedurën e zgjedhjes kryetarit, zbrita në sallë dhe u tha shokve, me sot unë i jap fund politikës, sepse nuk vi më të hap për sëri këtë parlament, se do mbinë të mua të... Sërish. Po, dhe u mora me... Për shembull, romanin e parë, Vajzat e Mjegullës, i cili ka një lidhje shumë të ngushtë me romanin e katërt, Kolerën e kohë dashurisë, sepse romani i parë mbaron me pushkatimin e poetit, ndërsa ky është, gjithë romani zhvillohet me kërkimin e varrit të poetit, të pushkatuar në romanin e parë. Pra ka një lidhje nga pikpamja e subjektit. Dhe romanin e parë unë e kam menduar gati 20 vjetë, po nuk ulesha ta shkruaja se politika më kishte dhënë përfit. Po e erdhi rradha që... Dhe në momentin që u ndjeva i lirë, atëherë dhe e ndjej vetën shumë mirë. Veprat tuaja e kanë lavdruar, njerëzit kanë shkruar fjalë që i ngrisin vërtet lartë, kështu që... Është me të vërtet, për shembull, fjalimet e mia në parlamentin shqiptar nuk janë përkthyer në asnjë gjuhë të botës. Por librat po. Ndërsa romani Vajzat e Mjegullës, romani i parë, është botuar në Sarajevo, në Bosnjë, është botuar në Turqi, është botuar në Bullgari, në muajin tetor botohet në Madrid, në Spanjë. Po ashtu edhe romani i dytë dhe i tretë, edhe ato janë përkthyer, njëri në dy gjuhë, njëri në një gjuhë. Ky tani të shikojmë çfarë do të ketë, sepse komentet janë, kritikat vlerësojnë shumë lart edhe romanin Kolerë në kohë të dashurisë, kështu që besoj se edhe lexuesi do të ketë mundësi ta vlerësojë, ta lexojë, meqense po promovohet në Kosovë dhe do të jetë edhe në tregun e Kosovës. Promovimi në Kosovë për mua është me të vërtetë një ngjarje, sepse është hera e parë që unë promovoj një libër në Kosovë. Po. Dhe më vjen mirë sepse shumë kush mua më si politikan dhe në Kosovë dhe rrallë kush si shkrimtar. E më vjen mirë që do më njohin edhe si shkrimtar. Pikërisht për këtë do të pyes. Edhe kisha planifikuar që të flasim shumë shkurt, minutat po hecin, po ju kujtoj sërish. Unë e di fort mirë se çështjet në lidhje me librin Kosovë Shqipëri, Shqipëri Kosovë nuk është se funksionojnë për mrekulli. Ka telashe. Kush duhet i zgjidh? Kush duhet të bëj dhe çfarë duhet të bëj? Absolutisht organet shtetërore, sepse shkrimtarët nuk mund të rinë të merren me burokracira të kësaj natyre. Janë institucionet shtetërore, Ministri të Kulturës, shoqatat e botuesve etj. Ka plot të tilla që paguhen për këtë gjë dhe do ishin të nderuar po ta bënin punën mirë. Por nuk e bëjnë me sa duket mirë. Unë në këtë rast e vetmja gjë që do të thoja është një kompliment për shoqatat e botuesve që përpiqen të bëjnë një punë si shoqata e botuesve në Shqipëri, edhe shoqata e botuesve në Kosovë, për të organizuar panajirin e librit këtu në Qershor dhe në Nëndor në Tiranë. Në Shqipëri kanë filluar të organizohen panajire edhe në disa qytete tjera, si për shembull në qytetin e Fierit, në qytete tjera, para pak javësh u organizua për herë të parë në historinë e bashkisë së Kamzës, u organizua panajiri i librit në Kamzë dhe ishte një gjë shumë e mirë. Pra, gjithë këto, pushteti lokal, Ministria e Kulturës, Ministria e Arsimit, që librit shkojë në shkollë të nëzënsit,
ka një detyrim dhe një obligim jo ndaj ne shkrimtarve, por ndaj kulturës kombëtare. Do të shumë të flasim, kam pyetje natyrisht, po do t'i lëm për një herë tjetër, ju do t'jeni pas pak minutash në promovimin e këtij libri këtu në Prishtinë në kuadër të panajirit të librit. Ju falenderoj shumë që erdhët sot, shumë suksese edhe me librat të tjerë. Ky është romani i katërt, jam i bindur se nuk do të rini rehat e do të shkruani sërish. Faleminderit juve dhe uroj mbarësi për gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit shumë.